Mungesa e infrastrukturës sjell jo vetëm mos zhvillim të zonës, por edhe vështirësi të mëdha në qarkullim, si për automjetet ashtu edhe për këmbësorët. Ndërkohë që mungesa e tyre në një qytet të rëndësishëm jo vetëm për turizmin, por edhe më gjerë, duket paksa e papranueshme. Këtë problematik e vuan prej vitesh qyteti bregdetar i Durrësit. Jo në pak raste, në edicionet tona informative, një pjesë të hapësirës e zë mungesa e infrastrukturës në zonat ndryshme. Po thuajse në të gjithë rajonin e Durrësit, lehtësisht mund të hasesh me këtë problematik, e ndërkohë që situatën të tillë mund ta imagjinojnë gjithë secili vetëm në zonat rurale, realiteti flet të kundërtën e gjithçkaje. Jo më shumë se 1 kilometër larg qendrës së qytetit, ndodhet rruga Maliq Muço. E pozicionuar në zonën fundore të stadiumit Niko Dovana, kjo rrugë, për të cilën nuk është vënë dorë ndër vite me radhë, vazhdon të pluros në kohë me diell qytetarët dhe bllokoi ata në koreshjesh, pasi gropat e krijuara paraqesin për këdo rrezik. Banorët e kësaj zone, por edhe këmbësorët e rastësishëm, shprehen të revoltuar pasi kjo situatë jo vetëm që vështirëson lëvizjet e tyre në këtë rrugë që mungon gjithçka, por misioni për të lëvizur me biçikletë, duke qenë se edhe kushtet atmosferike janë të përshtatshme, është i pamundur. Gropa, gropa, gjithë ne gjithë, ka të darë në rrugitë, vetëm gropa, gropa. Për ditë, kam punë në tilë me biçikletë. E vështira është e qikë se shqithë rrugën. Që me thonë? Këto është fusha sportit, në spitali, këto është qarkullim i gjithë. Po që se bëjmë, kështu ka vjenë, shkemi që bëjmë, e ka lënë. Bashkia, rrethi, bashkia e ka këto punë në lagjet i rregullon, i mbanë. Dorës i që të i vjetë dhe jemi eksperiencë, po ja që që të i bëjmë të si atyre drejtusë atë i kemi. Në çdo moment në të qarkullon një numër i lartë automjetesh, por edhe këmbësor, pasi shumë pranë saj gjendet edhe gjimnazi Naim Frashëri. E degraduar në çdo cep, edhe për faktin se kohët e fundit lëvizin automjetet të tonazhit të rënd, pasi kryhen punime për ndërtimin e një objekti të ri. Problemet e kësaj rruge nuk përfundojnë këtu. Dëmtimi i një prej tubacioneve të ujit të pishëm e ka përshkallëzuar situatën. Banorët tregojnë se askush nuk ka ndërhyr për riparimin e këtij problemi, ndërkohë që janë këta të fundit që vuajnë pasojat. Si shifet, gati, ky ujë vazhdon 24 orë, gati, 24 orë vazhdon uji këto rrjedhje. Gati që është e papranueshme. Një zonjë ose një zonjush që do të ishte me takat do të lidhte takat atje, gati, pa shtruar si sen, gati, vetëm kaldarm grop të thysh qafën, pa drit, natën, duhet të hecesh me shumë kujdes, ose do të nëzisht telefoni me drit, se në nëshe nuk kalon do të. Më vjen shumë keqë, por kjo, unë deshe të them, me që bashkia i ka këtë punë, duhet të mendohet shumë, kur të baj një kandidaturë për këtë punë. Ndërhyrja e menjëhershme e institucioneve vendore në këtë rrugë është e rëndësishme për komunitetet të caktuara, do të sillte jo vetëm për mirësimin e jetesës së tyre, por edhe reduktim të theksuar të uljes së ndotjes në këtë zonë, pasi pluhuri i ngritur në çdo moment është në nivel alarmant.